Selamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Falenderojmë Allahun, qëmë salavatin me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa vlera të veçanta, madje disa thesare që burojnë nga namazi i sabahut me xhamat. Ai musliman i cili frekuenton në xhamit, në shtëpitë e Allahut në namazin e sabahut me xhamat, ka vlera të veçanta. Prej tyre, e para është se fiton pafajësinë ndaj hipokrizisë, ndaj shtirjes dhe munafiklëkut. Në dy sahihet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Laysa salatan athqalu ala al-munafiqina min al-fajr wal-isha, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa." Nuk ka namaz më të rëndë dhe më të vështirë dhe më të sikletshëm për hipokritët se sa namazi i sabahut dhe namazi i yacis me xhamat. Nëse do ta dinin vlerën e madhe të shpërblimit që ka ai që prezanton në këto dy namaze, do të vinin duke e falur me xhamat, qoftë edhe komadoras, qoftë edhe duke u tërhequr zvarr. E para, e dyta, për vlerave të namazit sabahut është se besimtari fiton dritë dhe nur në fytyrën e tij dhe në jetën e tij dhe ajo çka është më e rëndësishme në etapën e botës tjetër, në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmetohet në Sunan, thot: "Bashiril masha'ina fi dhulami ila al-masajid bin nuri tam yawm al-qiyamah." Përgëzoj ata të cilët ecin natën duke shkuar në xhami për ta falur namazin e sabahut me dritë dhe nur të plot ditën kur do të dalin përpara Allahut subhanahu wa taala. Për vlerave gjithashtu është se besimtari i cili frekuenton xhamin në namazin e sabahut ka ruajtur amanetin më të veçantë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka zbatuar sunnetin më të veçantë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën kur ka ndruar jetë ka dalur i mbartur mes dy vetash në namazin e sabahut dhe i ka parë besimtarët të rrjeshtuar duke u bërë gati me fal sabahun dhe ka buzëqesh nga gëzimi i madh, duke thënë se arriti t'i bashkoj njerëzit në namazin e sabahut